Ne të gjithë e dim që gjerprin nuk janë të këqinj, por shumë njerëz i konsiderojnë ata tepër të rrezikshëm. Fal gjuhës, dhëmbëve dhe trupit pa këmb, gjerprinjt shpesh portretizohen si negativ në filma dhe romane që shfaqin magjistar pa hund. Është e vërtet, gjerprinjt e mbajnë nën kontroll popullatën e britësve, dhe për shkak të fakteve të frikshme si këto, shumë njerëz ende mendojnë se ata janë jashtëzakonisht të rrezikshëm dhe të frikshëm. Gjerprinjt që vjedhin helm. Le të fokusohemi për një moment tek lloji i gjerprit Tiger Killback. Ndryshe nga kobrat ose mambat, ky gjerpër japonez nuk është helmues. Nëse të kafshon, do të dëmtoj, por dhimbja do të kalojë shumë shpejt dhe largoheni pas një dëntim tjetër. Ndërsa ky gjerpër nuk ka dhëmb helmues, ai ka dy gjëndra të mbushura me helm në pjesën e pasme të qafës. Këto gjëndra nukale lëshojnë toksina të cilat sulmojnë zemrën dhe vështirësojnë frymarrjen. Sidoqoftë, gjerpri Tiger Killback nuk mund të prodhoj helm. Atëherë nga vijnë këto kimikate, këtyre gjerprinjve u pëlqejnë të hanë zhaba, dhe këta amfib kanë gjëndra të imbushura me toksina. Kur gjerprinjt ushqehen me zhaba toksike, ata ngarkohen me helm për të luftuar grabitqarët. Trupat e tyre më pas i modifikojnë helmet për t'i bërë ato edhe më të fuqishme. Këto substanca të mbi ngarkuara u japin gjerprinjve një rritje të vetbesimit, kështu që shanset janë të pakta që ata të tërhiqen nga një betejë me ndonjë grabitqar. Boa i ndjen rrahjet e zemrës tuaj. Ndonjëherë duke arritur gjatësi deri në 5.5 metra, boa constrictors janë disa nga kafshët më të dashura në planet. E vetmja gjë që ato duan është t'ju përqafojnë deri në vdekje. Ndërsa nuk kanë njerëz, kanë qenë të njohur të jenë përqafuar me njerëz herë pas here. Sapo një boa t'ju mbështjell, nuk ka asnjë mënyrë që të liroheni dhe gjerpri nuk do t'ju lërë të shpëtoni. Ndërsa mund të mbyllni sytë, të mbani frymën dhe të shtireni si të vdekur, boa constrictors nuk mashtrohen. Ata mund të ndjejnë rrahjet e zemrës tuaj. Studiuesit nga Universiteti Dickson vendosën zemrën artificiale në mijë të ngordhur dhe i dhanë mbretësit tek gjerprinjt e uritur. Zemrët e rreme ishin të lidhura me një pompë që shkencëtarët kontrollonin nga një distancë dhe ato ndryshonin kohën kur zemrat rrihnin. Boat e lëshonin viktimën më shpejt nëse zemra nuk po rrihte fare. Dhe nëse zemra punonte për më shumë se 20 minuta, gjerprinjt hiqnin dorë. Meqense ata mund ta ndjenin organin duke u rrahur në dukje pafundësisht, ata mendojnë se nuk ia vlen të harxojnë aq shumë energji në një mi. Sëmundja që i bën gjerprinjt të lidhin vetveten. Njerëzit nuk janë krijesat e vetme që shqetësohen për apokalipsin viral, ku një sëmundje del nga hiçi dhe i jep fund njerëzimit. Në vitin 2009, gjerprinjt në një akuarium në Kaliforni u goditën nga një virus misterioz që shkencëtarët nuk e kishin parë kurrë më parë. Ndërsa patogjeni i ri nuk i shndroi gjerprinjt në përbindshat tërbuar vrasës, simptomat ishin shumë shqetësuese. Boat dhe pitonët e infektuar me këtë virus vdekjeprurës vuajn nga një sëmundje dobësuese. Në fazën e partë kësaj sëmundje, gjarpri ka vjellje të pakontrolluar. Më pas fillon të veproj, sikur të ketë pirë shumë, duke u lëkundur para dhe mbrapa, duke u rrotulluar në shpinë dhe duke parë qiellin sikur po shikon yjet. Dhe pastaj gjërat bëhen vërtet shqetësuese. Gjarpri zvarritet para e mbrapa, derisa ta lidh veten në një nyje të madhe që nuk mund ta zgjidh. Sëmundja shkaktohet nga një arena virus, një agjent i lidhur larg me patogjenin që shkakton Ebola. Arena virusi sulmon trurin. Nuk ka shërim për këtë sëmundje dhe çdo gjarpër që infektohet do të ngordh. Fisi viktim e gjarpërinjve. Në vitin 1962, antropologu Thomas Headland u zhvendos në Luzon,
ishulli më i madh në Filipine, duke ngritur një kamp me fisin Agta, ndërsa bota po bënte përparimet jashtëzakonshme në teknologji dhe cilësia jetës po rritej. Fisi Agta po jetonte si gjuetar të kohëve të lashta, në pyjet e shiut në Filipine. Ata ishin gjithashtu në luftë me popullsinë lokale të gjarprinjve. 1/4 e burrave ishin sulmuar nga pitonët. Duke qenë ndër gjarprinjt më të gjatë në botë, kjo krijesë mund të rritet në mbi 7 metra dhe mund të peshojë mbi 75 kg. Krahasojeni atë me një njeri mesatar të fisit Agta, i cili ka një gjatësi më pak se 150 cm dhe rrall peshon më shumë se një 13 vjeçar amerikan. Meqense ishin të vegjël, jetonin në xhungël dhe konkuronin me pitonët për burimet ushqimore, njerëzit e fisit Agta shpesh janë ndeshur me këta gjarprinj gigant. Nga 120 të intervistuar, Headland zbuloi se 26% e burrave kishin hasur në piton të zemëruar dhe shumë prej tyre kishin plag për të mbështetur pretendimet e tyre. Midis viteve 1940 dhe 1970, 6 njerëz u vran nga këta gjarprinj, duke përfshirë 2 fëmijë që u gëlltitën në të njëjtën natë. Fisi Agta nuk qëndroi pa bërë asgjë dhe të lindte gjarprinj të bënin çfarë të donin. Çdo njeri i vetëm kishte vrarë të paktën një piton në jetën e tij, të paktën ose kështu pretendonte secili. Burrat rregullisht shkonin rreth e qark të armatosur me armë dhe hanxhar. Babai i fëmijëve që ishin ngrënë e theri me thik pitonin përgjegjës për vdekjen e tyre. Në ditët e sotme nuk ka aq shumë betejë njeri kundër gjarpër në Luzon. Fal shkeljes së modernizmit, Agta kryesisht kanë hequr dorë nga mënyra e vjetër e jetesës. Meqense ata nuk po jetojnë në mes të vendit të gjarprit, nivelet e sulmit kanë rënë në mënyrë drastike. Por pitonët janë ende atje, duke gjuajtur në xhungël. Kështu që nëse vizitoni ndonjëherë Luzon, qëndroni në qytete. Fshati i kobrave. Ndërsa njerëzit e fisit Agta nuk ishin të apasionuar pas gjarprinjve, gjërat janë krejtësisht ndryshe në Bangkok Sangha, i vendosur në Tajlandën verilindore. Ky komunitet e çon pasionin e tij për gjarprinjt në një ekstrem të rrezikshëm. Kjo lidhje dashurie me zvaranikët filloi që në vitet 1950, kur një mjek donte të bënte të njohur qytetin e tij të vogël. Ky mjek i bindi të gjithë në qytet që të shumojnë gjerprind dhe të organizojnë shfaqje kobrash. Nëse vizitoni Bangkok Sangha, sot do të gjeni rreth 140 shtëpi, dhe pothuaj se jashtë çdo shtëpie, do të vini re të paktën një ark prej druri. Hapni atë kuti dhe do të gjeni një krijesë të gjatë pa këmbë dhe me humor të keq. Bangkok Sangha është plot me të gjitha llojet e kobrave dhe boave, disa prej të cilave luajnë në cirkun gjerpëror të fshatit. Gjatë shfaqjeve vizitorët mund të jenë dëshmitar të një ndeshje boksi kobre, ku performuesit ngacmojnë gjerprind, i godasin në kokë dhe shmangin kafshimet e tyre. Madje mund të shihni edhe dikë që fut një kobër në gojën e tij. Pavarësisht trajtimit të vrazhd, njerëzit në Bangkok Sangha vërtet i duan gjerprind të tyre. Në fakt, ata shumojnë më shumë kobra se sa duhen për shfaqjen, thjesht sepse i pëlqejnë si kafshë shtëpiake. Gjarprinjt janë një mënyrë e tillë jetesës, sa që fëmijët mësohen t'i trajtojnë ata që në moshë të vogël, dhe sa herë që vdes një kobër, pronarët e saj bëjnë një sakrificë për gjarprin në tempullin lokal. Këto marrëdhënie të papërgjegjshme shpesh çojnë në aksidente. Një performues në këtë fshat është kafshuar të paktën 21 herë, por ndërsa i mungojnë disa gishta, ai ja ka dalë të mbijetojë fal një bime shëruese. Në përka që do ju kthej në fëmijë. A keni dashur ndonjëherë që të jeni përsëri fëmijë? Nëse vizitoni Azinë Juglindore, ëndra juaj mund të bëhet e vërtet. Rajoni është shtëpia e nëpërkës Russell, një gjarpër përgjegjës për mira vdekje çdo vit. Duhen vetëm 40 deri në 70 mg helm dhe gjaku juaj do të kthehet në një lëng viskoz të trash. Pas kësaj ju ndoshta do të përfundoni si një statistik, por nëse jeni një nga të mbijetuarit me fat,
keni shansin të përjetoni efektet të tjera të këtij pickimi. Përveç se e kthejnë gjakun tuaj në recelule shtrydhesh, helmi një në përke Russell shkakton shumë gjakderdhje të brendshme. Do të vuani nga një hemorragji në hipofiz, pjesa e trupit tuaj e ngarkuar me prodhimin e hormoneve. Ndër të tjera, ajo kontrollon aktivitetin tuaj të tiroideve, temperaturën e trupit tuaj dhe prodhimin e hormoneve seksuale. Sapo toksina godet, hipofiza mbyllet. Ju më pas ktheheni në gjendjen e një fëmije para rritjes. Rreth 29% e viktimave të nëpërkës vuajnë nga hipopituarizmi, një gjendje që bën që viktimat të humbin dëshirën e tyre seksuale dhe pjellurinë. Ajo gjithashtu bën që qimet e trupit të zhduken, muskujt tek meshkujt të zhduken dhe linjat femërore të zbehen. Disa njerëz madje humbin kontrollin e funksioneve themelore mendore. Ata bëhen fëmijë të vegjël. Nëse terapia e zëvendësimit të hormoneve nuk ndihmon, të paktën ata do të kenë një justifikim të mirë për të luajtur përsëri me Lego. A nuk është ajo që dëshirojmë vërtet të gjithë? Armët ushtarake. Thonë se lufta është ferrë. Kjo vlen dy fish kur përfshihen edhe gjarprint. Ndërsa plumbat dhe bombat dëmtojnë shumë më shumë, gjarprint janë armë të shkëlqyera psikologjike. Askush nuk dëshiron të përfundoj me një palë dhëmbë në këmbët e tyre. Ndoshta shembulli më i famshëm i taktikave të zvaranikëve ndodhi gjatë luftës së Vietnamit, poshtë në tunelet Chu Chi. Duke kaluar mbi 240 km, ky labirint në doksor lejon të lëvizjen e vietnamezve në mënyrë të pazbuluar nga helikopterët e armikut. Për t'i bërë gjëra të vështira për armiqtë e tyre të huaj, vietnamezët ngarkuan tunelet me nëpërka. Këta gjerprinj u quajtën edhe gjerprinjt me një hap ose me dy hapa, sepse nëse do të kafshoheshit, aq hapa do të hidhnit para se të binit në tokë i vdekur. Këto nëpërka vendoseshin brenda shkopinjve të zbrazur të bambus. Kështu që kur një mijë i tunelit rrëzonte një, gjarpri do të rrëshiste dhe do t'i godiste në fytyrë. Ndërsa vdekja nga pickimi i gjarprit ishte jashtëzakonisht e rrallë gjatë luftës së Vietnamit, këto kurthe patjetër i mbajtën amerikanët në një gjendje të vazhdueshme frike.